Dhe këmë përzjedh është një djallë që po kontribon shumë. Është i kodi këmë bitë 2000 videokaseta të masakrave të paramilitarëve sërbë dhe gjithë atyre dhunimeve që i kam bo, por një kësishtë është edhe familjari të pagjiturve. Ka migjen, endë gjdukun, ka qenë mjeku i pari ushtrisë lirëmtore të Kosovës, kësha pos dëshime ftu sonëtër është, e sa shola e mi prisë mi me dorë të gjithë. Falemnderit shumë sa çajo. Po besoj publiku e din kush është Esa Çola. Dhe për çka është kohë sonte. Profesori ka mbi 2000 videokaseta, besoj e ke po gjithandaj. Po, kam po. Po është kontribuar shumë. Por e ka edhe migjen. Po. Apo Esat? Po. Është i zhdukur në luftës. Doktor Rafi Shola. Ka qenë mjek. Po mjek i UQK-s edhe në më honë me 10 prill, natë e 8 në ushduk edhe ende nuk djetë në më honë prafotën e tina dhe sëtë. Qëka se pak më herë të më thaj, sot ishme të diskutu para se me u fut në gjerim, se ta kom bërë si surpriz, interesante është im lefosër është. Të përmende e ti pak më herë, të meritoj ma të trajti ma dinitës, dëshmurë gjitha të viktimat e luftës e jo, më varus ashtu. Po, ma shumë të që jam mune im lefosër dhe më honë, në vareza të Polosit, komunë Skenderajt, Deshmore, se bashku me të fejurën e soj, i se mbuju për njohonin, me komandantin Muj Krasnisin, Besir Gashin, që i kanë ro me 14 urët në 98-ën, pashtrek, me gjithë ta Deshmore që në kodë vareza në të, kanë që i në ofrë edhe 150 Deshmore tjerë, edhe për mu është zhvarrimi tyre dhe me thonë, ka që i një masakre dytë, që u bënd dhe aty një dëshmurëve, dhe më unë liri. Sepse ata dëshmurë i kanë morë mënyrën ma që njërzorë i kanë zhvarrosë, dhe më thëmë e bagerë. Edhe unë personalisht, këmë tentu me hi, me thujat frakordonit të policisë edhe të fysikës, edhe nuk kam mujt me hi, pakten me thonë si motrën tanë, pakten mëse hekni me bagerë, sepse hi ki vetën e baj zhvarrimin vetë. Edhe sëtë me shku me po atë venë është, venit me shumë dhe mos, nuk e kanë merituat të dëshmorë me bon zhvarrimin e tyre me bagerë. Dhe me honë kanë shti lugën edhe kopi që ka kopi. Në ta nuk e kanë merituat, dhe me honë, falë ty në na jem liri, po nuk e di kush e ka morat gudzim, mos pare, cili politikan e ka morat gudzim, me shku me loma turdhën që ofert 200 dëshmorë, po lasjen ko të varrosën me bon zhvarrimin e tyre me bagerë. Me siguri ka mbetje të eshtrave? Po, ka tash mbetje të eshtrave, ka roshi dhe ke ka ndodhë para 2 viteve, është vërrimi tyre dhe tash nërmanë sa ta kumpirat, kur nëzirë njëri kumpirat dhe pa mbetje në kumpirat në të ugë në gëllenë. Êshtë eron që i thohë pak marët e sa që i thohë qëndë i kumpodu aty? Po, në shkoj shpeshe vizitoj atë dvend, edhe është e të meshme aty ka mbetje mërture në atë pjesë. Êshtë e pa mundër mos me pos mbetje mërture. Sepse ku mi hek me bagera, mëse posë mbetje mërëture, në tokë është të pa mundur. Êshtë e ronë? Kjo mu më vronë më shumë ti, o shumë e ronë edhe ishala, aj që e ka morë këtë godzim, ishala, ja këthenë zëtë atina qysh dina e vetë. Êshtë rënë qitë?